Ndjeve se unë se të kam një boshllëk, kudi unë kam një marje mëndsh të letë. Nuk e di që kam. Ashtu, o? Mos karën gjë tensioni, mirja për jo? Mos! Po unë s'kam pirë kafe, moj! Unë thash nga e kam, s'kam pirë kafe! Nga kafe e ke, mos e diskuto! Si të bëjmë? Si të atë donë, donikën, atë donikën? Po, po, donikën, shë gjëtime! Donika, o donika! Amanine, la fama mia, fje, ua, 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 mua, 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 mua! Po, aman, mi se manë zive jetën, të shkjo donika, jo ponika! Po, të kam të në gjindë e mi donë, asë më të shmonde! Ua, tjeni, tjeni! E ne ida, yll, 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 së të të them, na eklipson, moj vajz, na eklipson, yll e bukur, moj yll. Po jomi nuk je për këtë vënd, ty Shqipëria tri e vëgjë, mos e diskuto, jo, në Paris, ma o tërë të dyja, kemi vëndi në Paris, po lëri unë dorimet. Silata, moda, të dyja, mi të dyja, të dyja. Lëri imaginatat, po, Salcano do kafe, do të pi një kafe. Ma, pra këtu ti, Lali, sjeti Lali, mirje Lali. Ua, do të pi kafe mi? Lali, nuk duro ke do të fare, që në takimin e tre direkt për kafe më ftovë. Jo, duat pi një kafe, pi një kafe, thash. A, si e shoqërore. Do me thënë të tre, do pi një kafe të tre, në mënyrë shoqërore, po mirë, të pi, nuk ka problem. Dua një dozë kafeine, se si jam mirë, kupton? Dozë? Që pun ka mu me drogën? Të lutem? Jo, jo, dhe droga jemi shumë larë nga njëra tjetra, të lutem. Donika, kafe, kafe, K-A-F-E, dua kafe. Lali, mëse duke më gjësi banakere, unë t'ja posi lampe Aladinit, që plotëson shdo dëshirë. Ua, më ngriti nerva, do i kjo, të beton me i të lutem, dona, jo, mos i këtë lutem. Jo, mos a kërcë nuk a që kesh, mos u shqetëso. Po të lutem me një da. Aje ka për të mirë, aje të lutem. Tjesht me ndonë se mund kesh një kafe me vete, për shumë. E ka eklipsuar, totalisht, të ka eklipsuar mi motor, po në qanë bëhet minimumi, minimumi të gjyrave do mos doshme për një femër, që shky mua bëhet, jo, do i ki, nuk ri, do i, që ti ki njërë se më vjeni natë, që ti ki? Mirë, se. Lani, qëfar do ti? Kafe. E do ti? Po. E do? Po. E do ti? E dua. Po një dona. Paska. Po shikon se, ku do në mëngjes, nuk e piva kafe në time dhe mund të marrës të pish. Je gigante, o. E dija që nuk do më shgënje. Po, sigurisht, mëj motor, sigurisht. Këtë nuk e pi do të këtë kafe. Mos mirë një, se po kjo nuk durohet, si e duron këtë mavri me boj, ti qofta. Po pi edhe ti pi. Jo. Do kafe, Lali, urdro kafe, nuk e pi? Jo, nuk e pi. Po si ka që naze, apo e do kafe cakti, ta shikosht që bet me sytet tu? Po, ashtu dua. Ua! E do ti? Po. E do? E dua. E do? E dua, pra. Ta jem dona. Ua, jo, po kjo është provokim hapur, ë? Provokim do kafe, ta shikoj me sytet ti, në regull. Ja ku e ke nga dona, mere, panim derit moj motë. A kësu desa unë? A kësu ja të tregon dona ty, i edhim një lugë kafe. Shiko, shiko, o, sa mirë. Me sheqere, do. Me sheqere. Të ëmbël, e do. Të ëmbël. E do ti. E dua. E do ti, e do. Ja, një sekund, e kemi gati në pak sekunda. Cke më lali që të ndesh kështu, cke? Më mori vala nga qefi. Uaj, të mërës më, mavri me boj. Mere, lali e ke gati, mund të pish, po. O, po nuk e pitot kështu. Më raftë të pika, nuk e fajn. Harova të t'ja pip, më lali, si mund të pish papi. Pas jo, ti me vete dona. Jo, sigurisht. Se dhe ju me pip e pini? Të lutëm, lali, të gjitha femrat e pin me pip. Ashtu, ha? Uaj, sigurisht nga prishtet buskuqi, edhe birën e pin me pip. O, dona, pje, Lali. Jo, tishe për këtë, i kësha pikë të të ftotën unë. Asë kjo nuk më pëlqenë, vjen shumë keqë. E po, kjo është ekzemplarë, nuk durohet. Lali, unë nuk kam mikrovalë me vete të të ngrohë. Ashtu, së mund kesh mikrovalë në qanë. Jo, s'kam. Së mund kesh mikrovalë në qanë. Po, që shkë marri me bojnë, mje nejda. Po, të lutë, më vërtet nuk kam mikrovalë. Po, më thuaj një femër që del nga shpia pa petrogaz me vete. Ndizër dhe ngrohet, që shku mua bet, nuk dorohet, ndizër. Po me që të ndesëm? Nuk keme qëfar të ndezësh, Lali. Jo. I e totalisht i padobishëm. I padobishëm? Totalisht. E të mërshme, nuk keme qëfar të ndezësh. Urdhro, Lali, urdhro. Mua, që shku mua bet, mere, ndizër dhe ngrohet. Të ngrohet, të ndezër. Eklipsi, donës, do dhe ti një fidxan mi. Të të hef pak edhe të mi. Kafe, po unë, se pi Qaj të rënda fili, ua, zemër, kam edhe kakao, do kakao mi. Pas kam dhe salep mi. Lali. Më falni, si ka e mi lokali josmi. Ma vri me boj, nuk ditë bëj fare, shaka. Zemër, mos ka shkuar më nga për kafe turke? Jo. Se kam lori turke. Kafe turke? Apo mos do ili mi, kam ili, mere ili. Prit zemër, se për aset emergjente, kam një surpriz.
kam Flori kafe. Dhe të gjitha këto mund t'i gjeni në dyqanin më të afër. Nuk janë për të qitur këto? E po gjitho gjëra do mos dosh, nuk kuptoj mendja. Han zemër, ti themi ta bëj një kafe dhe ty, me çike të gjitha. Un dua një kafe ekspres, të drejtën, dua ta pi jashtë. Ua, pse ta harxojmë lekmi? Pse ti ikim jashtë? Ti shkoj mua bëj me këto kokrize. Do ekspres ti? Dua. E do ti? Dua. E do? Dua. Ta jep dona. Ua, po ju lutem, më thoni një femër që del nga shtëpia pa ekspresin me vete. Ju lutem, jo, lutem. Lani mere dhe na bëj nga një ekspres. E të mërshme, Lali, e të mërshme. Ma vri me boj, ja ma vri me boj. Lali, do pish dhe ti ekspres me ne? Jo, unë e dua makjato, a kej qumësht? E po, qumësht, nuk do kesh, tani, s'ka mundësi. Lali, do qumësht ti? Dua. Kam frikë se nuk e përballon dot, do dehesh. Dona, e dua dhe e dua të ngrotë. Do qumësh ti? Po. E do ti? E dua. E do, po ta jep dona, pse për një kuti qumësh ti do pisemi ne ua. Por droja ku e ke dhe qumësh ti, ma dje kam edhe biskota. Ta shoqërosh me biskota, në rregull tani? E papar. Hajde. E papar, hajde dikim se me këtë nuk merren vesh përfundimi. Një sekond, një sekond. Ikim. Duhet pyesim njëri sot metallin si është moti nesër. Po pra. Po mos vjeshi? Do çadër ti. Do çadër. Do çadër. Ua, po ta jep dona sigurisht. Hajde dona. Na prisim. Isu metala! Po, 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 po!